Që do me bo tash, bëtë si shaq? Ka me ba që ka me u çudit mentori edhe krejt katuni. Shoqa, bashkë me Blerimin, na zunë pa prit. Blerimin, djalin tem, për një Agim, a? Na, bre, unë e du Agimin. Krejt bota mu çu kundër e na apet nuk dalna pi tina. A qysh mundet bre baba ma bo këtë sen? Po shkoj me qitë drejtësi në vend. E kësi ho, për kanë do me qitë drejtësi jo, shoqe. Mentor, të kam vetë një herë si njeri. A ki gisht në punën e Agimit? Ke thonë jo. E kush ka thonë ty që kom gisht unë këtu? E çka dojke? Çka dojke? Krejt tokat që e kum marrë Haxhi Krasniqit. Zemra po më dridhet prej kësaj pune. Mos u tut bre, sen s'ka mu bo. Rri rahat ti. Unë pa eci bacabat. Veç, ngo çka po të thom, bani sytë katër, se çka s'po bohet në këtë botë sot. Kum ni shumë llafe që po rrinë në krah të Agimit, veç një o dije. E çka bo? Këto punë lahen me kry Fadil. Përderisa e qesëm njoni tjetrin, kurrë behride s'kena me bo. O Fadil, me ko që tutna une, nuk isha hina tu dhe heq. Të shohëm në fund, kush po tutet e kush jo. E pse pi ban tana këto të mira për mu? Boll mo Mentor, boll se ke tepru me krejt. E, a bon mos mu përzi ti hiq, ma mirë të bjen. Jo kom mu përzi dhe mirë bilim, se ti je ai që pe shkatërron familjen. Duhesh me kry një punë ti. Çka ashtu? Shkurt e shqip. Veç deri nesër ki kohë. Vraje Shaqën.